Sigurisht që asnjëri nuk e priste, duke parë edhe surinë e ekipit në ndeshjet e para që treguam një, më dhe një fytyrë pozitiv, mund të them. Na ecën një çik keq ndeshjet që prisim të mirnin pikë dhe të fitonin brenda në fushën tonë. Nuk na erdhën gjërat ashtu siç e prisim, por besoj me këtë ndeshje që është një finale për ne, të futemi prapë në lojë. Kë paraqitje, si pas thush, ka faktor që ndikon? Faktor nuk mund të themi se është njëri ose di, por besoj, do të thënë gjithë si grup nuk kemi treguar atë që meritojmë edhe atë që secili mund të japi. Por edhe mund të them që s'kemi qenë shumë e fat këto ndeshjet e fundit, siç ju thashë që parte e shtëpia tonë. Jo, kisha fjalën që një ekip të ketë faktor, faktor që ndreqet me kalimin e kohës. Çfarë ndodh me të ekip? Kur ju i dini edhe ato mangësi që kini? S'ka forcë kë ekip, apo që ndodh? Sigurisht kemi pas edhe disa dëmtime të rëndësishme për ekipin, që i kam prishur punë. Ta shqip, një faktor nuk mund të them, po besoj me këtë në mërkato të ashtë marim 2-3 lojtarë që mund të vërtet në ndimojnë. Qa që për të qënë të drejtë për drejtë, që ose këmë të vazhë e mirë rëllë me jam, a ka që është tja roga është të kësë këndë me ju? Që është tja roga është për momentin, okej, okay, mund të ketë disa vonesa, po jemi mirë. A ndikon kjo tek paraqitja e lojtarëve në fushë jo, të zbesoj, zbesoj se në fund fundit çdo lojtar kur futet në fushë nuk mendon a ka një rrok pa marrë dy rroka, domethënë futet në fushë për të lozi ndeshje. Nuk është po, nuk është ajo. Po pagave ndikon edhe në përqendrimin edhe në atë që ka futbollistët reflektojnë në fushë. Mund të them që atë momenti që jem në fushë jo, s'na ndikon kjo pjesë e pagave. 5-1 ndaj Vllaznisë. Skënderbeu kishte kohë që nuk humbiste me golat të tillë, çfarë nuk shkoi. Po, është e vërtetë, është e vërtetë. Ne të gjithë mundohemi të harojmë atë ndeshje. Domethënë sa mbaroi kemi harruar, as analizë nuk kemi bërë për atë ndeshje. Tashi, çfarë mund të them, ishte një ditë për të gjithë shumë e keqe. Pësuam gola shumë të shpejta që në momentin që ne nuk e prisnim, edhe na erdhi keq sepse e kishim analizuar e kishim punuar mirë gjatë gjithë javës atë ndeshje. Prezidenti Taka në intervistë të dhënë për Panorama Sport ka vëngishtin tek mbrojtja, është një ekip që luan pa mbrojtje. Sa e vërtet është, jam këto sa? Sigurisht, në momenti që ndodhesh në këtë pozicion dhe pason shumë gola, sigurisht që edhe mbrojtja do me thënë mund t'i vëshfaj, po besoj që do e punojme dhe do përmisojme atë pjesë. Qështë, në qofë se përmëndim Teutën, Balshin, Laçin dhe Tiranën, Skënderbeu ka zhvilluar ndeshje të mira ku ka lënë shpresë se ky ekip me të vërtetë ka cilësi. Çfarë ka ndodhur në takimet e tjera, pse ka shumë oscilacione? Është e vërtetë që kemi treguar me këto ndeshje, domethënë që mundemi të bëjmë diçka më shumë. Mund të them mungesë e eksperiencës pak në këto ndeshjet e tjera ose janë dhe ndeshjet afër njëra me tjetrën, nuk kemi pas dhe shumë lojtarë në dispozicion, ndoshta kjo ka ndikuar një çik. Dërkon, ju sa të ndeshja vërbyllis si një finale, në qoftë se e trajtojmë si të tjilë si një finale, në qoftë se pësohet një uve, atere mund të ndodhë kësë klerbel autumirë së Superligës? Jo, edhe më të thashtë që parë që është një finale, duhet fituar se zbën, për me qenë akoma, dhe me thëmë të janë ajep edhe në fuqi për vazhnicin. Po edhe në qofë se kjo nuk shkon ashtu, prap janë shumë ndeshje akoma. Së kam baruar akoma fazë e ditë. Qarë më dali se do ndryshoni ndeshën me bëllisin kur kërkoni naturisht fitoren edhe e cinsoni si në finale? Qarë marshi më shumë do të ketë kërë ekipë? Sigurisht do japim, do vëjmë pak më dëshirë, mund të them, edhe do japim maksimumin që këtë ndeshë dhe me thëmë të jetë se s'bën fitore. Shikon, futbolistë që nuk vinë të bëjë sakrificë. Kështë se gjithë lojtarët, kur futën në fushë, mundojnë t'japin atë që i kanë. Nuk mund të them që ka lojtarë që nuk mund që s'jep maksimumin në fushë. Që që i përmëndët dhe merkato, në dhe ju se futbolistë, kërkoni që kjo ekip të forcohet me element të tjerë? Sigurisht, do në bënde, do e ndimon në ekipin, që ose afroeshin disa lojtarë me provoje dhe të në ebni dhe ne një qik. Të vëni në ekip një qikë të konkurencën që edhe lojtarët të ishin pak më... Dhe e fundit, Skënderbeu ja del ndaj Bylisit?
për të mos shtuar më shumë ndekun me vendin e para e tretë nga fundi. E them me besim që do ja dalë, po. Faleminderit. Faleminderit.